Mi mbrama të ndëruar shikues të mediumit folë drejti me këto me emisionin Muhabet me Arditin, ku tëftuar e kemi psikologën Orber Zejka, me të cilin do të flasim rrëth shëndetit me ndorë, stresit, menagjimit e onkthit, fobive, të ankthit, fobive, si të trajtojmë ato, si dhe tema të njashme. Orber, mirë se irdhe. Mirë se gjithë ardit. Orber, du me fillu pe i shëndetit me ndorë. Shëndetit me ndorë, a është pasoj e traumave në fmini, a mundet me, me u, me u edhe të qysh me u menaxhu nëse nuk mundet me rregullu plotësisht. Po si koncept shëndetit me mendor është mjaft i gjon, edhe do të me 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 pa po mas parë anën e tina çka kanë kupton ajo. Ja. Ë na merr me me pjesë tjera të shëndetit, për shembull, nëse fjasim për shëndetin organik, ato përfshijnë edhe ortopedinë, edhe fiziatrinë, edhe problemet e tjera organike të cilat mundën me kona, është edhe neurologjin, me po ku flasim për shëndetin mendor, na gjithherë mendojmë për problemet mentale të lidhura me neve, me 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 qoftë me ankthin, qoftë me shmendurin, qoftë me gjëra e tjera, si të them shëndet mendor, më me një herë na shkon mendja te problemet psikiatrike normal që shëndeti jonë me ndorë është ma, shumë, shumë e rëndësishëm, edhe nuk do më thonë që është i parë nësishum, është shëndeti fizikë. Po na kulturalisht jina mësu so që me dhorën si shëndetit fizikë dhe me anashkalu ja, shëndetin tonë me ndorë. Kur mërëm me shëndetin me ndorë, vesh kur është herë te i përvanë ë uh, um pavarësisht çfarë po tham nuk do të them se është te për vën, po po në, në kuptimin se te se si skiçore pa u me shëndetin mendor. Kështu te të për ankthin depresionin, Më vesh momentin kur ti po vun pe depresionit, edhe kur po ke probleme me ankthin, kur po ke dison ndjenja emocionet të mbrëmshme tua, cilat nuk po kiqore pa u mirë me to, atëherë po interesohesh për shëndetin mendor. Ëh uh, shëndeti mendor lidhet me mirëqenien tonë psikologjike, uh, dhe na duhet me pas për syjes çush uh, kujdesmi për mirëqenien tonë fizike, ëh uh, duhet më mirë edhe me pak me shëndetin mendor. Shëndeti mendor është të jem e lanë e anash, veç vitet të fundit, pandemija në një farë e ka në gjallat idejen uh, dhe rënsi në shëndetit me ndorë, së për në kejtë botën, shëndetit me ndorë nuk është merë qashtë seriosisht me ta, halon nuk merë qashtë seriosisht, për shumë nëse e këshyrë bugjetet kërë ndohën në shëndetësi, shumë pak pare ndohën për shëndetit me ndorë, për drisa për fushat tjera, uh, ë çfarë do të fushë që janë ato që kanë bënë me shëndetin fizik, uh, pjesa e e e më e madhe e buxhetit ndonte ato. Kështu që nuk japëm rëndësi shumë shëndetit mendor. Shëndet mendor normal normal fillon rrugtja e tij na lindjes uh, deri në vdekjen sepse shëndeti jon mendor lidhet me zhvillimin ton personal. Zhvillimi jon personal fillon kur na lindemi dhe mbaron kur na vdesemi. Kështu që na në fund mënyrë komplet jeta jon është një proces të zhvillimit ton personal. Dhe kjo zhvillim jon personal lidhet shumë gosht me mirëqenien ton psikologjike dhe shëndetin ton mendor. Po, disa janë më më i mund, për shkak ndaj depresionit ose ankthet, disa të tjerë me një me një problem të vogël ju ju shfaqet, më thon ë stresi, ankthe, çufta depresioni. Pse ndodh ky dallim mes njerëzve? E ta shikon nën në fëmijëri, ju vetë që përmenë ta fillon shëndeti me dorë mund të dëmtuqësh në fëmijëri. Ë jeta jonë është e mbushur për plot për plot ngjarje, dhe çato ngjarje neve na formsojnë si personalitet, na formsojnë si njerëj. Ë uh, Uh, që kjo që është, edhe fizikusi ti, edhe gjendja ti mentale, dhe gjendja ti psikologjike, varët prej fimiristin a që ka kanë dodhë, kajtë kohën, dhe atë kanë formësu mu. Kështë që uh, disan, uh, varsisht që shë unë jam formu prej uh, jetës tamë, çush i kam konceptu problemet në jetën tëm, çush kam mësuar me disi, çush kam mësuar familja, çush i kam pasur ju modelet çush un i kam marr, edhe mu mundat më bëj dhe më ndaj situata të caktuara. Për shembull, na shpesh në psikologji e bëjmë një pyetje, thojmë, a është trauma më e rëndë një personi që i ka pa e tij? që e ka shkel vetura, ose më e ronë në një personit cilit ka përjetur një traumë shumë të ronë, që është lufta, edhe normal kur bën ti si pyetje, ka herë njerëz që thonë, "Më fal, dhe kjo është nuk është normale ti më bëk si pyetje, sepse dihet çaj që, ai që ka pritur luftën, ka pa po njerëz të vron, ka pa po masakrat, ka pa po këto është shumë më në aspektin e tij probleme mentale se sa so një person që i ka pa mocën duke shkel vetura. Kjo nuk ka të baj me këto, nuk ka të baj me ngjarjen. Shumë më shumë ka të baj me investimin emocional që u bë sepse ka mundësi që një person që ka pa po mocën duke e shkel vetura që ka e ka përitu shumë anë se sa o dikush që ka përitur ngjarje shumë atrona dhe shumë të mëshme. Normal gjosat më të mëdha janë kur janë trauma të rona në mëpsu uh, shumë më shumë uh, me ndalesh se sa kur janë ngjarje të vogla. Mi po kjo këtë varet prej uh, nivelit të emocional. Po ashtu për shembull dy vllazëri, ngjarjet e njëjta jetësore në jetën e tyne, uh, po ashtu edhe ngjarjet të rona uh, në jetën e tyne në kuptimin familjar, por normal është shumë më i dhe Që së është më e mirë që është diçka personale sepse na në psikologji besojmë që njerëzit janë individual. Edhe kur ti je individual edhe i edhe përjetime emocionale edhe ajo mbrojtja jote, mbrojtja jote ndaj problemeve që ti ballafaqohesh në jetën tënde përditshme, është më e mirë se mundet me kohë e ndërtuane më shëndetshme. A ka diçka anësore që mundet me me animu këtë pjesë në shëndetin mendor të përfshi një të psikologjik e ti? që ke depresioni, ankthi, stresi. Qysh... Për shembull, dola ecën natyrë ose ë shkuar jam fitness diçka tilla, a mund më ndihmon këtë pjesë? E, para është se na duhet më mësuj një jetë. Përveç për për psikologut. Për, absolutisht na duhet më mësuj, më më mësuj me jetësu një jetë tonë që tepër është e rëndësishme mirë që na psikologjike. Mos më neglizhuaj emocionet tona. Mos më neglizhuaj nervozat tona. Mos më neglizhuaj atmosferën për sane, u rejtjen për disa që e kina kriju. Mos i neglizhu emocionet cëla atë për shfoqen, ose dëndjene atë që ditëshme. Kështu që nëse na dojna me pas mirë që e një mirë, pa tjetër për shamull në përgjësi shëndëtsia asët bazohet në tri shtylla. Për mi shëru problemet, që ufshin ato fisike, që ufshin ato mentale, e, në përmes ushqimeve, përmes aktivitetet fizike dhe përmes meditimit. Normal në apedina që janë ushqimet, që ato që ka hanë që a i, sepse ato që ka na e qojmë në organë në tona, më ranëshme, që atë energi, që atë energi, edhe që atë ushqe ma i ka me përquma sa ne, edhe në disponim. Normal, kur hojna fli dhe fli e të borë, na nuk jena me konë qashe rahat, sepse aja ka bon që um, uh, organizmi jo një më ranëshme, ose organë në tona të më ranëshme, mos me funksionu që shdohet. Kështu që na duhet me pas para që edhe ushqimi ka mendikun e uh, shumë në disponimin ton, në mirëqenien ton psikologjike. Dhe po ashtu edhe mungesa aktivitete fizike. Kur na bëjmë aktivitete fizike, na dalëm dhe bëjmë diçka për veten ton, edhe ajo bën që na më kon më të aftë dhe më të mirëqen edhe në aspektin fizik. Kështu që edhe aspekti fizik, edhe aspekti mental ato janë të lidhën jona me tjetrën. Ato kur ndohen, uh, gjithëherë ndohen kur na flasim bashkë për dyjat. Përshëm në këtë rast në përflosëm edhe për aktivitetet fizike edhe për aktivitetet mentale. Mi po kur flosim vesh për aktivitetet fizike, normal që ato e përfshim edhe, edhe gjandjen mentale. Shë dhe aktivitetet fizike gjithë qysh kanë me pas një impact shumë të rëndësishëm në jetën të për me pas të një mirë qenjet mirë psikologike. Edhe majë në rëndësishmja është meditimi. Mirë, meditim nga nuk du të më bëha ekspertat meditimin. Nuk është pa tjetër nga kurset meditimit, nuk është pa tjetër nga me, tjetë me mordë YouTube me e me në kuptan, për neve në psikologji, me nal mendjen tonë, mos me prodhu seriala, të cilat mos anëj po bojnë me pas ankth, dëshpërim, depresion edhe gjëra e tjera, sepse shumica e problemeve na vijnë për shkak të mendimeve tona. Që na në psikoterapi pozitive na thojmë se i kemi dy aftësi, këtë njerëzit kanë dy aftësi. E kanë aftësinë për me dit, dhe e kanë aftësinë për me dosht. Tash la do që prej këtyne ka me, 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 nëse nuk kanë me qenë këtë dyja të balancume, atër në nërmarë që nga këna me posë probleme. Që që është te për rëndësishme, ushimi që në hojmë, është te për rëndësishëm uh, aktivitet fizike, edhe është i jash shum, edhe është shumë i domës dhe meditimi. Mi po meditimi, që, oke, okay, o meditimi është mjafti thjesht, nolna, për që ndërruhë në antrupin të amë, e shoq çu shumë po marr frymë, nuk friksohen as çka do të ndodhë, edhe veç mësohen atë që më pas unë mendjen tëm kontroll, do të ajam ju ajam më pas më në kontroll. Kështu është diçka që la mund të më mëso. Një diçka që lypet shpesh në Google është ona e vetbesimit, çu është shtu vetbesimin ose çu është e ose të fulnit në publik, që lidhen paka shumë më me njëna me tjetrën. Ne dimë që në Kosovë kanë jetuar mbashkallak, kështu që thon 20-30 anëtor në anën e shtëpisë dhe fëmia nuk ka marrë iniciativën femininë të tërheshme. Edhe hapësira që ai me folu kanë shumë e vogël. Gjithë i kanë thosh shujë se mos fal ose aq të vjerani ty, e çysh me përmirësu nëse vetë ka kalu fazën edhe tash u boi rritën. Domethënë ka kaluar fozën që ju formohet personaliteti normal nëse aja është mungesë shumë e madhe vetë besimit, do të më utrajtu. Nëse ajo po shkakton ankthe, për shkak të sigur social, edhe ti nuk je në gjendje pa u zverdh komplet, po do më tro të lig kur ti del e, në publik, normal që në mundet më ka diçka që la do të më utrajtu kur flasim për vetbesimin. besimin. Me po do të më përdor teknika të të cilat mundën me rrit vetbesimin. besimin. Shumë e para që mungon secilet është me ditë edhe më, më thon ju dhe unë nëse më sulan i thën tam për ditshme, më thon po kur unë du, dhe më thon jo kur unë du, a është normal që komë ndiku që unë merrit vetë besimin e tam. Kurse nëse ti kërkon diçka prej meje, dhe unë do nalna dhe pyes vetën tam, për shembull të lyp gotën prej meje, do më hap çet gotën me ujë, edhe unë nalna me nën një herë ata ja pastaj hap të gotën, edhe tham jo. Edhe mësohna me prietuça ndjen sepse jam mësuar gjithherë me thon po. Njerëzit që kanë vetbesim të ulët, ata janë njerëz që vazhdimisht këtu i thoin po, po, po. Kështu që e para çka u mbaj është ndalna dhe mësuana më thonë edhe ju. Kur mësuana më thonë edhe ju, aja natyrisht më arrit vetë besimin tonë. Kështu që mirë po, aja që ti po thu për shkak për me dalë dhe me majt një në ligjërat ose me fol në publik, aja është diçka që duhet më mësu ka dal dal. Nuk kem nevojë me utut. Shum, në, në, realitet, kër e këshyru në në gjuën e popullit, kjo angthi sociali është një farë vezvese që njërë të pavedishme me ndja thëtë nëse ti delë, mundet me të ratë legë tani ata tjetër kanë me kish, edhe ti bash hor, edhe tash a pse të keç sa menime të ti nalesh e thu jo, ma mirë, rahat, po rriju në zonën tamë, sigur. Mi po nëse ti rrinë zonën tonë, sigur, ti kur nuk e mësën atë pjesën tjetër. Pa dollë pjë zonës, sigur, ti kur në ku arrinë, heqë, absolutisht kur gjanë. Ta shë, në gjuhën e poplit, kjo është një farë vezvesi i kri unë. I njëjtë, sigur, saja e kom dritën, e kom nalë bëjlerin, e kom bjullu veturën, nëse e kom lonë hapën domos në çasi mënyre. Tash vetëvetë çu do të më luftu mas mjeti, që më rrit vet besimin ton, është më i dal për ball. Dal, rrezikoj edhe më mrat lek, punë madhe, mbiën lek, mbiën emergjencat për shkan, janë për çit punatin, e thret diku në emergjencë dhe na shkon në emergjencë. Kështu që ka teknika të caktuar, po teknika e parë tham që është teknika e parë është me më mësuon jetën ton, më thon po edhe ju. E dyta është më ballafaqu. Patjetër më pranu, që më dal sigurt dhe me vazhdu masën së nejmë teknika tjera. E po, jo në ashtë adhe qatë shumë me i thonë veqës bravo, Orbert i din. A di kësi thonë një shmë t'i së përka një herë Orbert i dushme di që edhe s'din. Më shumë dhe me gabu, mi po po mos eksistuen gabimet, që shko me eksistu aja që une e di. Kështu që na du me pas parasysh, uh, gjithëher uh, punën të unë sinqert me bom me vetën të bon unë dhe çaja komo nani mu vet dinamika e tës komo nam suneve mu bom dikushe nëse un po du bë bon dikushe po shumë njerëz nuk guxojnë edhe me marr vendime për me për me në vendim të madh jetësor, edhe ju vijnë gjithë konsulta, qoftë me një shok, qoftë me një familjar, a është edhe kjo pasojë që në fëmijëni janë konsultuar shumë me prindin ose me me dikon tjetër të rrethit familjar? Po, po, jeta që na e zhvilluan nën mbrana të familjes, çu shikimi pa prindet tuaj në mënyrë as kemi pa po po dhe njerëz tjerë për rreth neve që janë që shian rrit, që ashtu mësohemi na dhe më zgjidh problemet. Qështë, uh, për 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 disa persona vazhdimisht tjerë, që vazhdimisht pyesin të çka më bëj, çka më bëj, çka më bëj, ata kanë krijuar një ndaj tjerë. Dhe normal që që soj varshmerie, që kam kryu për tjerë dhe gjithë her tjerë më ma, uh, më ma aprovu, ose më ma më këto, normal që dhëtë me i prej adin, ato, me i prej që mos me, mos me lonë që të fa lidhje. Për ndryshe, uh, kanë me kryu varshmerie dhe të tjera dhe mos me koj i gatshëm. Shumë, atashimi i tepërt me nomen, normal që tash kam me kryu probleme e konflikte me grunë sepse ti e mësu, adin nona qka dhe që të thëtë, dhe tash është gruja ka herë është kunder nonës, edhe ti kimë me së ndveç mes dy javë. Edhe krijon probleme të mëdha familjare. Kështu dëshmë pas parasysh më, okay, mi diferencu samet. Kam kaluar një fazë jetësore ku nana ka qenë shumë e rëndësishme për mua, pavarësisht se nana ka dhënë edhe ka nevojë që më kriju me moj të lidhje me ty. me çaj atashimi s'don më kuput për isojna. A do në të moj të e vet, sepse ajo po plotson një nevojë të vetën. Mi po ti nuk do më thon tash, valla ti je nana e keqe që ti pe don më në moj nevojë, sepse un tash kam nevojë më u shkput teje nuk është çka kuptimi atë. Po nana ka drejt me pun bon, çat sen. Mi po ti duhet të më thon, ok, ke çka po kërkon, nana është në rregull. Mi po unë duhet të më shkut për isojna. Unë duhet të më kriju jetën ta. Sepse na herë na kriju na fmi dvorën. Shumë çka po shum, në shkollë e e e kontrollojnë atë çka po shkruan për Facebooka, atë çka po bën atë, atë çka po bën atë tjetrën, nëse unë e lë të lirë fëmin, ai tani kam pi drog, kam e kam e bokë nuk kam e, e mirë çan psikologjikisht. që na duhet me lë të lirë pak fëmit, më ha besimin sepse në shufës se si besimin, i a vullum, i uh, a vetë besimin e tyne, dhe gjithashtu i bëjmë personat vorën. Dhe nëse janë personat vorën, ata gjithherë kanë me vujt, sepse nuk mundën me bo kur di shka uh, vetë. Gjithherë e do dikush mjav a përvu që të sen. nëse kem që si problemi, me të vërtet, kjo është problem cili do të mu të rajtu ta është dhe atë rajton të me psikologën, atë rajton me shukën, atë jetër, është një vendim që ty të akon. Nuk të akon, mu si psikologë me thonë, ej, më orë pa të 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 jeta jon është procesi i zhvillimit, atë duhet me kanë çet proces. Nëse je person i varur, pe të tjerë vazhdimisht, atë duhet me këshir çysh më ushput, sepse të tjerë nevojat e veta. Mi po tja, a nuk arrin me plotësu nevojat e tua që ti i ki. Dhe nevojat e tua gjithar varen pe tjerve. tjerëve. e tash kjo, flet që për një person tipik i cili nuk ka vetbesim dhe ai ka nevojë me pas vetbesimin dhe nuk ka mirëqenie të mirë psikologjike a lidhët me këto dhe mungesa e iniciative, se shumë tri shumë që kanë ide në teori, por kur vjen punon praktik, hezitojnë me, me fillu një, një punë, një aksion, një qka. Po tash, uh, të rritë kushtet cilat i, kanë për rrethë. Po. Na në herë nuk i motivojnë atë rritë që ata me bodi qka. te për mene ma herët në familje të gjithë herë kanë thonë në zdente, zdente, Për diso, na i fminë më rana familje, se kina zxelë dhe kemi qu për pjetë. Dhe po, oh, bravo, kjo dënë, kjo ma i mirë. Dhe këta tjert, i kemi la dhe anash diqysh, mm. nuk i kemi motivu. Dhe tash, kjo është diqka që mundet me ka traume lidhën me pej femiris, i po të rritë du të me ka në gachëm me dalë për zonës ty në edhe me përvu sa në të reja. Shum, dhe një u tem vetë që e merë, vëqë prej Prishtines në Prizren, a i mundet me pas një impact mjaftë të mirë psikologjik, që ti me ba gjanat të mira të rënsishme një jetën tonët për dhëshme. Po, a kimë marrë iniciativën, as kimë marrë që nuk vuret ka herë vet për pe i vet personin. Do të na mi motivosh ta persona. Fatke në shëshrin ton, motivi për të rrit, mungon. Mungon për shumë sportet, mungon aktivitetet tjera, po ashtu na i nabo shëshrije izolume, dhe që shi na izolu, i na izolu mërana Whatsappit, mërana Viberit, mërana vrjetet sociale edhe tash përdrisohen për sën izolunu nuk kam asin dërve primësh shëshërure. Shëtë përdrisohen në kuhën tem, kur unë, kam, unë jam të të tresh me gjenerat, në kuhën tem në kena dalte të mahala, e kena thonë të ura, ose te rruga, dhe imi taku rinia dhe kemi bo lafe. Edhe nëse kanë qenë lafe të kutat, pakte na kemi në dërve me tjetërin, kemi, ba, kemi bashkëndje me një në tjetërin, një po tash në kena munges që sojna. Takimet tona ose kanë menduar kafe, dhe gjithashtu në kafe na kemi përdor telefonin, ose kanë menduar uh, un shtrit në krevet dhe ty fol me shokët e mi. Po mungon uh, ai ndërveprimi në fizik në anë me teatrin. Dhe është më shumë virtual. Kështu që kjo i bën që na i na izolu, uh, edhe kjo nuk na ka bëu haj, nuk na ka bëu mirë. Dhe na, tash për disa na po bëhemi që si shoqëri të izoluam, ty na i të mbrana siguri uh, zonës tonë sigurt, mbrana rrjeteve sociale, normal që kanë më na mungu, edhe iniciativa të reja, kanë më na mungu edhe uh, motivi për me bëu diçka të re, për me prund diçka ndrit si që të sej këtë teknologjia po e mbytë levizin në një farëfurme, pasi si po në, po në lenë veshme në murëve të shpisë, dhe ishtë ta me ta bu pytje, so, so ndikën të një fmi nësë rritet në një frim tilë, pro si fmi a i koti këta kësë rritet tjera sociale, e, dhe gjënë televizor, si do mështu debotët që janë të përnatëshme, so, so ndikën në mirëqenjen e ti me Si, si prender na, me dëvërtit nuk jemi hishtë kujdeshëm. Mëna nga shpijaftë tona. Nuk jemi hishtë kujdeshëm kur flasëm. Shon, unë e ti imi të rritur, kemi fmit më rrëna dhe me salonit, edhe na flasëm për probleme madhore. Edhe na menojmë që fmit janë të lujt, edhe ata nuk përna ndërgjojnë. Në herë ata ndërgjojnë. Qoftë për vdekjet, qoftë për masakat ndryshme, qoftë gjonat të jacat, na mundëm i shkaktu aty në problemet sakt ë uh, çato diskutime që na zhvillohen na nëse fëmijëve nuk mundën edhe nuk janë natyrshme që mund të mu bëh. Kështu që na vin mosafir, edhe kur vin mosafir, na herë uh, mosafir ton, kanë drejt me fulë që ka dojnë, po na nuk kena atë cenzuren, që ka flasëm së që ka jo. Ja. E njëta është me televizionet, Debatët, botët, atë atyur rejt, atyur shonën me veti, atyur e në të mershme dhe për neve, ju le ma për fmitë, dhe atë është imësën fmitë, di shkat mrapështë. Po ashtu është të mërshme me i pa për endë, vesh me hikë fminë e hik vetë qofësh, jep telefonin, edhe kur shkon për shkak të dalëm në darkë familjare, në darkën familjare, nana është të, të në telefon, baba është të nejt në telefon, gjithashtu edhe fëmijët janë të, fur, të nëjtë në për telefonat e tyre, dhe ty bën lut lojnat e veta uh, që i kanë në për telefona. Që kjo nuk është as pak e shëndetshme, dhe është e tmerrshme me po. Se na po krijojnë na robota. Dhe masa nej, ne, për shkak të ta prend po vinë apo thonë, "Na vlla psikolog, vlerëso më çto, hajde të shnuoshim çto, po smunë më shnuoshim." ka ka shpejt, sepse ju po shkaktoni një problem, ca këtu unë të fmit e juf, kush i dëfmi të ma shumë, prendrit. Po, atëherë do të prendrit me kodë gatshë, me i largu telefonat e tyne, edhe me i bon që ata me ndërve me lujt me ta, me po lodhë nga gjithë ditën punë, edhe për drisa e me lodhë qatë shumë pun, ta shë nuk kam energji mu mire me fmit kur këthejna. Oh. Dhe kjo pëj dëmëton fmitu, edhe ta shë në një ambijent, i cili me dëvërtit nuk është i shëndeshëm. Një ambijent i fmit, ku është vazhdimisht televizion, vazhdimisht në lojna kompjuterike, vazhdimisht në lojna të telefonit, ajo nuk është as pak e shëndetshme. Edhe keqja është se na i ushim fëmin të shikojnë ata YouTube. Edhe kjo është tani më keq. Çfarë do të thonë po. në do? Ata shikojnë shumë filma vizatimor që kryesisht në shqipon pak, po janë në gjuhë tjera, në anglisht sidomos, edhe po mëson fëmia gjuhën e parë, po mëson gjuhën angleze po po kongjicën gjuhën shqipe, që është një nga problemet. Në... Problemi i dytë është se kanë ndaj në nëj agjentura guxojna me dy këta filma viz vizatimor, pasi jashtë janë ngrit shumë shumë pikpyetje rreth këtyre. Po është shumë e vërtetë përshëmë se shtishe Spider-Manin, të sesh, Spider dhe si prendësh me pak mi gjiku pak edhe filmat që i këshyrë fëmija jëtë nëse e Masha në dhe ariun, normal që dhe masha dhe Arija i kanë disos skena që nuk janë najherë të përstachme. Mi për nuk mundu me thonë që i ka një agentur, sëpse qatë agendën që e ka bon, ose qaj që i ka kryu regjina dhe ato, janë të tina, kështë që nuk mundu me bon na konspira, ide konspirative. Mi për a janë të damshëm këta filma, najherë dhe janë damshëm. Shumë nëse e shetë gjitha të të zeza që ka e masha ariot, tash edhe njëtën njëtët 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 Nuk e kuptoj gjuhën që e përdor. Pa e merr modelin e Mashas ose modelin e Spider-Manit. Shumë një shumë gjatë fatkeqësisht fëmijët kanë shikuar shumë Spider-Manat. Dhe tash edhe kanë filluar me e modelu Spider-Manit. Këç çka ka bën ai me vallën edhe fëmia tek shtëpia ose moca dhe mini tu me dhe xheri. I diet çata ai kanë. Mi po tash na herë shumë atë ndesh me anjtu se sa ti nuk e kit kontrollun çka vendoset në YouTube. Kështu që pa atë është shumë më mirë është televizioni se që është sepse dy ja të bëjnë asnjëna mirë po më të kontrollojnë janë ato që kanë ndodhur në televizion se ato që kanë ndodhur me anë telefonit dhe mbrana YouTube-s mirë po uh, më shumë se 2 orë një fëmijë pas vjet nuk është mirë me qendrunë në telefon edhe në televizion fëmia në vjet, në vjet e gjys, në kohë çka lypra e para televizion. Pa. Unë e di që ai është i zhërm shum. pa, shumë, po shumë ai është sh që ai zhurma që ai krijon nën banesës, se sa me kanë para televizionit se cili e mbyll gojen e tij. A kurse sa i përket asaj na që ai ka mësuar me fut gjuhën angleze ose gjuhën gjermane ose të ndo gjuhë tjetër, pavarësisht gjuhës vetë familja që e flasin. Ai nuk fëmit, nuk nuk e ka mësuar gjuhën, ai ka mësuar me komunikoj thash çato modele që i sheh uh, në ana uh, YouTube-s, çato janë modele që sh ai komunikon. Gjuha që la përdoret në ana çato në modele, vë gjuha që ky e përdor. Mm, gjuha me cilën mendon. Gjuha me cilën ky funksionan. nuk ajo është halaj vogël për me krijuar uh, ato, ato uh, ndërtesa ose ato kutia të mëranshme në trunin e tina uh, që janë përgjese për gjuhën, pa i përdor komunikimin. Se do të jeni fëmijë edhe deri në adoleshencë, sado që ti mban ligjërat, ai nuk ka rritme të kuptu. Ti duhet më ofru modele atina. Modele të mira si prend. Dhe për të thënë, ke dështu me ofru modele të, të, mira si prend, atëherë duhet më duru edhe gjithatë ato pasojat në shëndetin e tim e ndër. E përmendën përgjigjen para prokës që cenzurën. U kanë debat mes Platon dhe Aristotelit cenzura, ku Platon e ka mbrojtë këtë idenë e cenzurës, të thonë që edhe që u treguan fëmijëve, të vegjël, me u cenzuru për shkak që uh, me me kon vetë didaktike me një far me, me hek on tragjike e etj. Sa so është e do për për fëmijën, nëse qofton prolla edhe në poezi, po edhe në çështje të tjera e cenzurojnë dhe redaktojnë ato gjatë dopis që ai i, i dëgjon. fabulat, ë uh, ato e kanë një mesazh që ne përqojnë dhe na duhet me pa po mesazhin i cili përqohet përmes prallës. Tash a kena me cenzuruar ose jo vohet mesazhi so që merret prej saj. Nuk don shumë për shkakun, nuk don shumë mjeshtri, nuk don shumë shkollë me tregu një tregem edhe me po tërguit, Shushit, pa po çka treguohet ose çfarë flitet. Kështu që patjetër nëse atu ka dhunë, nëse bëhet bon, për shkakun tu me edhe xheria të treguohet të dhun, sepse ata i bëjnë edhe njëri një një tjetrin psikologjikisht. Dhe shumë e rëndësishme është dhuna psikologjike, sa dhuna fizike sepse e pasojat e dhunës psikologjike janë më të rona se sa dhunës fizike. Tash dhuna fizike gjithçysh e ka dha anën psikologjike. Mi po na do të më me cenzuro mesazhin i cilën e përçon filmi, mesazhin i cilën e përçon fabula. Nuk na mundu më thon se ata janë fëmijë dhe na nuk do të më fëmijë janë. Lej rahat edhe mos më vendos kufi. Nuk ka është ashtu. Është domosdoshme që na më vendos kufi. Sepse si të rritur na vendosim çka është mirë çka është keq i domos do shmesh na dim çka është mirë dhe çka është keq. Mi po naj, na e na zhvillu uh, në një mos saktune, pavarësisht se jem disa prend të rritun, që na nuk e kuptojm shumë çka është mirë çka është keq. Dhe këtë i lona do të bëj fëmia çka don. Por po fëmijët do të më umsu. Qysh herët me kufi. Do të umsu shumë herët që diçka bën dhe diçka nuk bën. Do të umsu herët që nuk mundi me i blej dy gjana kur shkojnë në dyqan dhe, dhe kimi blej vetëm një nuk mundu mi pas dy lodra, po kemi mi pas vetëm një lodër. Kështu na do të patjetër uh, na herë si prend, na vjen keq për fëmijët, na vjen gjuna, dashninë e madhe që i kemi për ta, edhe thojmë hajtë mos e lëndaj, se në çoft se unë e e cenzuroj, atë ai kam u lëndu. Kështu që ju patja nuk është patjetër të ti i me lëndu. Për kundra zi ki me lëndu shumë, në shumë se ti ki me lëndu pa të cënzur. na do të me të edhe uh, filmat, na do të me të edhe në që la ti reguina, na do të me të edhe vet aktivitetet e fëmijëve në hunan kanë kanë atë lirë me bosh çka doin sepse mos harro që kjo pesë vite i parë pas vitet e para të jetës janë ngur themelët e personalitetit ton. Atë sa na shka un kam e kon në të ardhmen. Kështu që çato që kanë na e japum uh, fëmijës ton pas vitet e para, çaj kam çoft që, ku fit, çoft me më lon lirë. Çaj kam ndihmu, çoft më smë tregu të mirën dhe të keqen. Mi po të mirën dhe keqen, Mi të keqen smunë më tregu atina, uh, nuk mundon të pina dhe të kesh një tregues si ligjërat. Na të më ofruam modele atina uh, për me pa po çka është mirë dhe çka është keq. Në rast se na kena të pas 5 vite, mos më i dhon modele të mira, atëherë ai kam më ndërtu uh, një model, ndërtu modele të mrapshta. Dhe tani ai normal sepse ato janë gur themelët. Në normal tani ndërtuan edhe pjesë të tjera të personalitetit, sjelljet tina, të karakterit tina dhe ai formsohet masanena si i rriton u uh, përmend përmen më herët edhe lufta, tash veç po zhvillohen lufta në Ukrainë, Palestinë, uh, ku ka shumë fëmijë që po për, po shohin të merrën me sy. Njëjtën një e kemi përjetuar edhe na dy dekada gjysmë herët. Unë jam 97, domethënë në vitet e gjysmë që pas luftë, po nuk mas lufte nuk është që popullota u trajtuën në psikolog, as nuk ka pas informacione për këto, cilat janë pasojat që i bort një, një fëmijë kur të rritet uh, ka përjetu luftën është evidente se trauma bërë të gjeneratë mas gjenerate. Tash, shë këtë probleme në shëndetin me ndorë, për dresona për flasën për shëndetin me ato bërë edhe genetikisht, edhe kanë dhe kanë bazë edhe organike, kanë bazë edhe mjedisore. Kështë nëse flasën për traumën, këtë rast të luftaf që na e kina përjetu, për shumë të sinat të shtach, unë si të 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 tresh, që e kom përjetu dhe i mpals mi e ka një farë të asojna që unë kam përjetu. Pavarësi që ata nuk i kam përjetu, ashtu që e kam përjetu. Uh, po tash ne a kanë më ngjall këtu trauma se ju jo tek na, që vorat shumë uh, shumë për, shum, për mua, normal që kanë më ngjall trauma kur unë ndejoj uh, luftën e Ukrainës, kur unë e shoh ato çka po ndodh uh, me si çka uh, po ndodh në Palestinë, që është shumë e tmerrshme. Fatkeqësisht çtu skena pishojnë edhe fëmijët tonë edhe fëmijët tuaj tash e kanë një farë traumës të bartun te ata uh, që është bart prej luftës që unë e kam përjetu, dhe ata shohin tash një dhimbje të ke tjetër dhe fëmijët e masakruan fatkeqësisht. ë uh, atë që është me vërtet, të vërtetë është skena të tmerrshme. Që ato skena të tmerrshme nuk janë të shëndetshme për fëmijët tuaj. Është shumë e vërtetë që na secili prej neve na ndim nevojën me bë diçka për atë vend. Mirë po, skena që na i tregojmë fëmijëve tonë, edhe at motivin që i thojmë, a kush e ka shtimin mirë dhe kush është i, i keq, normalisht na kemi tregu. Dhe na shtan ski nevojë me tregu, tregu hiç sepse ata e, e shohin vetë kur do të thonë kur masakrohen fëmijë, atë nuk ka, do nuk e di është kush është i mirë dhe kush është i keq. Do të bordo me zëza. Po, me paqja të vujtje, me paqja të gjona që ata i shohin, ajo mund të më pas një impakt më avanshëm te fëmijët tonë. Që na duhet më u çto skena mos më ekspozu para fëmijëve tonë ku dhënënë fëmia, ato ku uh, vrahen dhe masakrohen fëmia, nuk janë skenat e mirat cilat i shojnë fëmijët të unë. se ata kanë me i skena, shumë nësë unë i shofë, emocionalisht nuk jam stabil, edhe që atë mos uh, stabilitetin të emocional, fëmijët e mi kanë me pa. po kanë me vrejt, kanë me ndji. edhe pësa ta nuk e shohin Facebook-un ta, se nuk e shohin uh, televizionin kërë unë i shof lojmet. Mi po, na du të me pas uh, regula, mëra familjes të unë, uh, që fëmijët mos me ekspozu ndaj që ty në njareve të dhënshme, ndaj luftave, ndaj problemeve që atë për ndodhin në aspektin global dhe në përgjësi. Sëpësa të janë me dëvërtet të i përdamshme për të ardhme e tyne. Në normal që na duhet mi u tregu aty në që po ndodh diçka e keqe dhe me bashkëndije me njerëzit e tjerë, jo po nuk ka nevojë atë me kon pjesë skenave që rat ndodhin. Sepse aty janë tarona edhe për të rriturit, le për fëmin, uh, e vegjël. në Kosovë po janë shtu u shtu numri vrasje viteve të fundit, edhe në raport policis çdo ditë ka familje, Amon me ka dhuna edhe vrasje si pasojë e, e traumave në luftë edhe që është linë një dhunu, një vras, shikoj tash na çësht vogël na kanë mësuar me zgjedh problemet me dhunë. Kur kena vepru diçka keq, ose nuk e kemi kryer një punë, ti je për mos kryerën e punës tone, ti ke marrë një shuplak. Edhe çfarë është, edhe atë ka tregu ty që që ndarën kur shfaqet ndaj problem, ti për me zgjedh problemin të dush me zgjedh problemin me shuplaka. Dhe për dirisa ti e mësusi i vogën me shuplaka, ta shtë dhe ti ke vazhdu që të sanë me bë. Kjo është prodhim i dhunës në familje, që na përjetojnë as çdo ditë. Dhe kemi një numër drastik të rritur. Tash i më rrit edhe për pas dhunës, tash që kemi mësu, i më në disa familje të cilat e shtypin e, gjinin femërore. Shumë drejtat, shumë atë mdoj e kanë mrana familjes, dy vajzat e mija jo, ja, po djali jam i vogël, sësaj kanë dy vajzat dhe shpesh e nxom na veten sepse kjo është kulturë e bardhne. Ty thon e ka dashur se kjo është djalë, mos ja, e ngosni lënë rahat, tani kemi veç këtë djalin. Ja, kur janë vajzat është pak më ndryshe. Tash apo çka mentalitet që na e kena, që është bardh ndër gjenerata, normal është mentaliteti më rafsht, edhe ky po bën që me ndiku edhe me prodhu uh, dhunë në familjeve tona. Dhe na çdo ditë me që po prodhohet dhunë. Tash nëse kena çka shumë dhunë, atë normal që kena me pas uh, edhe vrasje më nana qësoj shështinje. Dhe që kështë shështinje nuk i ka punë të mirë me dhunën dhe nuk i ka punë të mirë me vrosjen. Ta sh, është një farë traume që nga i thujen traume kolektive do përjetime të rrona që i përjetujem si shështëri. Mungesa e dashnis, mungesa na me bashkëndje njëne me tjetërin, mungesa e, e, e mbështetjes që nga i dhomë njëne i tjetërit, ato për nga mungojnë. Por shumë nuk bashkë ndjejmë na herë me njëri tjetrin. Shohim njerëz në rrugë, edhe vesh shkapo përcejmë çan sajt. Ose shohim njerëz në rrugë, cilët po lypin prej neve dhe na tregojmë dhunë edhe ndaj hyjnë. Ik më tek ushtia tjetër, me më mbyl prej meja, ose Xhana të tjashë, pas kësaj ishte kimi pa edhe për njerëz që i thoin vetë zvep, njerëz transhesh, se duhet me ka model për këtë qëshni. Tash, nëse këtë që të gjona janë pjesë e shë shëshrisë tonë, në nëmar që nga këna me përjetu një farë traume kolektive, një farë dëshprimi kolektiv, i cili po prodhën masanina edhe vetëvrosjen si element i cili na nuk e dim që kanë dodhë me njerëzit që dojnë me bo vetëvrosjes, sepse vishë du të me ndodhë në dëshprim te për për me ordhë dhe një akt i tilë. Shë që na do të në qëtë shëshri me përpiq, me, me dhuru sa ma shumë dashni, me suportu njerëzit, pak të në kur me kom pak ma edhe kamarieri me u buzqesh sepse dha e ka një rol vetëm për shembull kur kur e servon kafen. Pavarësisht që është nervoz edhe e dim që ajo është lodh shumë se gjithë ditën ka punu. Edhe mjeku kur na shkojmë u kontrollu, faktin mi e mjek, mjek dëshmoj të kuptoj mua, është pak më ka më i buzqeshëm. Dhe smush më thonë, "Ku po dham?" edhe me bën fyrën tonë që e ki. Kështu që na krejt në çështni, po më lejna që vetë psikologu do të më vështesh. Ashtu se është detyrë tina. Këtë na kena për të obligim me vështesh në teatrin dhe këtë kemi obligim me për kronin në teatrin. Na është akord bëjmë çto, kena minimum njerëzve që mos më shku deri te një akt që mundet me kon masanena me humbje të jetës çka do të Prindrit që dëgjojnë mund të pyetjen se çysh më i thon ju fëmis kur ai dëshiron diçka ose so, çysh më denun kur halitet ose pyetje tjera është ose në çerdh, cila është mosha më më e mirë me me dërgu? Cili është një model që do të më më rrit fëmin? Modeli më i mirë është modeli ku shfaqet dhun. Nëse ti e prend, i cili ski ki, ki më arrit me rritmin tan pa dhun, pa shuplaka, atëherë kjo është idealje. Çu shumë mënyra me denun nëse po çu më nal ato, po ti mundesh më nal për shembull, mundesh më thon nal është, se fort ski. Jo ke, okay, e kuptoj, është ti po do mula mula dhru. E kuptoj, është do më thy ti gotën, ju s'mundesh më thy gotën. Ti mundesh më bësh çan. Jo e kuptoj, ti ki për më nal. Oh. Mi po ti nuk e përdor, për shkakun vend se si më përdor me, me ndalça të forcën tone. Për shkakun, okay, në rregull është, ç'të më muki më nai. Në rregull, aja bërtet sa të mundet dhe ti më pas dorë më thon, okay, në rregull, e kuptoj ç'po njihesh, e që ka po ndodh me ty. Po. Po ti kimën ai çto? Ti nuk i me vepru çt san. Edhe edukatorët në çerdhën se kanë më thonë, po e kuptoj që po të mungon nana, e kuptoj që po të mungon baba, e kuptoj që ti po nihesh. Na e sot që un jam këtu për ty, un kam të suportu, si un kam të ndihmu. Ai na shtë si kupton çtë fjalë që ti i thu, pa i kam ndjej ty emocionalisht çosen tonë. Jo po ti nervoz me punë, me shefi që ka po nervaz, shkon të ka bo nërvaz, shkën të shpja më në dorë normal që i kemi a futë sepse nuk i dorimin me bo të sanë. Dhe po ashtu jam mësuar edhe në në kalumën tonë si fëmijë se ç'është të zgjidhen problemet. Kështu që krejt tash dënimet që na mundo me i dhon, o janë dënimet që mundosh me ndal telefonin, mundosh me lan mos me dal në shëtitje, mundosh me lan mos me dal me fëmijët e tjerë. Me ndal do të mira çaj. Do të mira dhët. ose do gjona çaj i, i pëlqen. Në i pret që ti me ble diçka, për shembull çoft me hunger diçka ose çoft një tablet, ose çoft telefon ose çka do çoft, ai pret më zhvillu pret me pas diçka, pret me pas ndoshta edhe një një top të futbollit. Dhe të nëse ti thu, ok, në regull, si le të tuat këshia, kan me e, anullu blerjen e topit të futbollit dhe mja bo ditë të në fmis, dhe e dëshe që, ok, okay, sarë une baj di që nuk është e përstashme me normat cilat na e kina mërë në familjes, atëherë une ka mu penalizu dhe s'ka mu u shpërbly. Mi po, na çatu e hajm shuplak tani e shkoj me marrë më të mirë edhe thojm ok që edhe i blejm diçka e marrë më të mirë se hajt se unë tash ja hina shuplak do la pe vetes tan edhe tash u traumatizoj fëmia po po çka është domi më i madh se ti e ke bën që bon, na do të siprend me kod gatshëm edhe me me i ofru fëmin edhe kur ata janë dhën shumë edhe kur ata dolin pikë kontrollës sepse çat kontroll dyne na mundu me okay. kon atë për ata në çirës, cila mundet me konë musha i doli për meçu, se po shohim që ko në 76 muaj në një vit që që i dërgojnë çirdhën. Po uh, ideja uh, forma më e mirë është kur ti ki print uh, në shpe. Uh, tash nëse ti ki, nuk i ki print në shpe, mungon një pjesë e madhe e jotja. Mi po print kanë me punu fatkeqësisht, edhe punën që ata e zhvillojnë, uh, e, e pamundson që me kon të të shtëpia. Shën uh, mundet edhe 6 muaj ditë me shkon çirdhë. Çerdha nuk do të çerdha është diçka çerdha është e mirë sa ordne, sepse në çerdha fëmijët shumë herët të socializohen. Çerdha mësojnë mu pavarësu pi prindërve. Tash neve si prindër mundet me na të fëmijët sepse nuk i kemi afër vetës, edhe thojmë tash kërkush nuk i kshyr, çish i kshyrëm na vet. Mirë po ata kur janë kur nuk janë të shtëpia dhe janë në çerdha, ata janë pavarësu, janë larg neve. Dhe kjo është diçka e mirë, nuk është diçka e keqe. Mi po tash në qoftë se nuk e dim tash në çerdhe çka ndodh. Nëse ndodh diçka e ja keqe në çerdhe fatkeqësisht, ata edukatorët, ata duhet më kot të përgatitun, janë pedagog, ata duhet më kot të përgatitun emocionalisht, çysh me i bardh zhurmat që i krijojnë fëmijë amra në çerdhe. Kështu që prand nuk duhet më kot të friksum se i çojnë fëmin në çerdhe, mi po kur ata kthehen për çerdhe, më ku çat uh, kohën çaty se duhet të sa ata po shkojnë çerdhe dhe nuk edhe un veç pe gjujq ato, atë mbrëmje me zaventsu çat pjesë më ja botë dishum që un ka jam këtu vazhdimisht për ty. Mi po për neve është e nevojshme që un më shku uh, në punë. Edhe çaja puna është e mirë qen për mua dhe për mamën edhe për fëmijët edhe për këtë gjë. Po domun ne olë një, një pygjë të te familja masi jemi, që shumë na më zhvilluani në familje të shëndosh ku i tregojnë problemet fëmijat të prindrit të familjarë të tjerë. Se zakonisht e shohim që janë, çmë thon, më shumë janë dhënë me shkutën i shokut se tregu tregu që u thoa probleme të, të mëdhaja se sa prindrit. Është një farfrike që mbizotron në, në familjes halo të pos parasysh autoritetin e, e prindrit. Normal që jo gjithçka do të fëmijët mi tregu prindërve. Do të thonë gjithçka është për gjithçka është për prindërit. Mirë po edhe prindërit nëse dëshirojnë me ditë që janë fmitë e tyne, sëpëse nëherë kur atë janë të mërzitun fillon prindri dhe krijon 100000 ide me ana për mëna kokas vet, çka po ndodh me fëmin e tij? A dikush shpej ngus, dikush pe i bën presion, dikush po bën diçka fëmisë tan. Edhe tash çdo jasht frika e atin, a nuk do mëson se çto po ndodhën. Mi po nëse un jam prend që jam i hapon me fëmin e tam, e hapun i bjen me thon oj un jam këtu për ty, kudo se ti ke nevojë diçka. Ke nevojë diçka më, më thon? Ktu jam më falë, sot për ndjej, të shush nevojen me të bërë pytje ty, po më duke është pak si i mërzitun, ka diqka, ju s'ka, okej, okay, në regull, nëse ka diqka, ma të rega, o, oh, oh, në regull, dhe qaj, të ashaj, mos presion jam, të rega më diqka ki, valaj, sytë për të thojnë, diqka e sari, që shtun të nuk i kiturit, dhe të ashtë që kjo fjallurit që në e përdori, ma pa mundësën me të kalzu, që ka ka ndodhë në shkollë, ose kur dikush mund bëm për no. presion sepse unë tash uh, uh, me thonë dhe se dhe nuk e ti që shkimu i Kështu që na si prindër duhet me ka të hapun dhe mbështetës. Mi po shka thonë, të hapun, ju gjithçka më thon fëmijëve tregom. Po i hapun me ka më thon, "Kë çka okay, do që ti ki, un janë këtu për ty." Sepse fëmit, ju shkon me tregu që e ka provu drogën. Se ti si prind kimu çart krejt. Kimu më fillu me bë dhunë, më thon, o, oh, çka ndodh dhe." pa ai shkreti ka ro preshësh nis dhe ka boni gabem, gabim. Çu çdo me tregu tash ti. Dhe tash kur ti keq ato halla koma ti ban ai ka me vazhdu prap të keq. Kështu që na si prend duhet me kot hapun me fëmit dhe suportues. Qysh jena të hapun edhe suportues, fjalori on duhet me kon mbështet. Apo un jam këtu për ty kur dosh ti ki nevoj, Ti mundesh me gabu. Këtë okë okay, është. Sepse gabimet janë për njerëz. Nëse ka diçka që ti duhesh me nda me mua, atëherë nëse ti më nën që ka diçka që mundesh me nda me mua, atëherë un jam si prend për ty këtu ose të paktën mos më bëj presion, veç presion nuk nuk e doin fëmijët, sidomos adoleshentët. Mi po çaç uh, ju shkoi nerva prindërve adoleshentët, mi po ki uh, e rast zakonshëm është edhe sa nerva ne shkatërrojm adoleshentëve sepse si jena suportues me ta, nuk dina me komunikuar me ta. Nuk di me komuniku me fëmijët tonë. Dhe ajo e pamundson aty ne me kont lir, me na tregu hollat që ata i kanë neve armërimin të shku drejt fundit, po du më ndolja njërë të ongëthi. Ongëthi zakonisht në shfo që në bozë për vujav, para një një gjorit më dhe të, të rëndësish me dishka. Një në pëjtyni është edhe e, studentës para provimiv, që shmujna me, me menagjune se nuk mujna me largu tërsisht. Po ankthi është problem uh, i pavedeshëm dhe i pakontrollueshëm. Do diçka në pavedijen ton. Prandaj na thojnë na që ankthi është pjesë e sistemit nervor vegetativ autonom. Që i bjan është diçka që lan dot më anë atë dhe sti vet letrat këç. Është një ndjenë që lë prodhohet në situata ku ti ndin pasiguri. Po ideja që lë është me kriju siguri, nuk është me të hu pasigurin, nuk është me të çmend ose me tranu. Po është ideja me të kriju siguri sepse ti po ndjen pasiguri, Kur çato që ti e ndjen dhe e ke mungesë, do e kërku. Tash sigurin çu shmundesh me e sh sigurin, me bon për provimin, normal nëse ke mësu mjaftuar. Dhe nëse ti mëson mjaftuar, angazhohesh mjaftuar, sepse tash ankthi nuk është vetë i keqë, është edhe i mirë. Ai na bën më vigjilant në ndihmon që na me kon uh, ma shumë me libra. Në ndihmon me në ndihmon në, në zëtë, na për me mësu nuk është dishka e keqe. Një po nëse a i bëhat masanejnë akronik, është dishka e keqe për neve sepse mund mu uh, të më tash menimet mendimet tona, se tash unë na herë i tham ongthit, sidomos ongthit generalizun, është në farë vezvesin gjunë e popullit. Që shi bian fillojnë domenime. Ka me dek, ka qësht. me dek. Dhe normal ti fillim është mund të shme pa po dekën televizor ose dish dikosh, se një informat. Masa ne i fillon, për i shkofi ka dek, pizemrës, dhe i këpje zemrës, dhe i fillon tash me dyshu, mos kam në një shkan zemrë, ka një kam do të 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 Kur bëhen bashkë menime dyshimet, krijohet vezvesi, obsesioni. Dash un jam obses, bindna që unë më di çka kam. Dhe shkoj te 100 mjek edhe mjek e thonë në rregull është gjithçka, analizat mirë janë, edhe ti nuk bindesh. Që, që kjo është aja rruga e ankthit e cila ndodh. Mirë po, nëse kjo është çaj që madha, kjo do të patjetër më trajtu. Ë uh, është ankthi gjithëherë është mungesë e veçvillimit tonë personal. Nuk jemi të kujdesa do të për veti për shembull të studentit nëse po ndodh, veç duhet më kthy pak mrapa. Kohën që e ka pas caktune për më mësu, e ka shfrytzuar apo ka shfrytzuar dikon tjetër. Tash mos arritja me përfundu projekti i tij na madhor, që janë studimet, që është provimi dhe ka kaluar në për disco ose ka kaluar në për uh, gjona tjera ose Sony PlayStation edhe me night me lut kontera, atëherë a çka koha që se ka menaxhu mirë e ka prodhuar këtë. Tash dhon nuk ka shton këtë diçka e keqe. Veç po thot, hey, Ti rre me anjes tonë, merr pak më seriozisht me veten tonë, sepse po ti koha, se nuk i koj, ki vjen 24 orë. Dhe 24 orë duhet më shfrytëzu për veten tonë. Kështu nuk është ankth i keq, ankth është shumë i mirë. Vetëm të me pa po arsyen e cila po ndodhet atë. Mirë, po nëse ajo është bon kronik, nëse po ndërhyn në stilin tonë të jetës, atëherë uh, atëherë ti duhet më përpunu ato po kur jem të stili jetës, këtë probleme në shëndetën kanë me kanë bëjnë me stilin të në tjetës. Nëse kena probleme në jetën të në përdiqme, normal që kemi e pos probleme dhe në shëndetin të në ndurë. Mi po çto probleme çu që, që zgjedhëm, gjithherë ty e ndryshu stilin tënd të jetës. Qoftë të ankthe, qoftë depresioni, është shumë e nevojshme njerëzit që kanë probleme të ankthe të depresionit, me ndru stilin e tyre të jetës. Po, përveç ankthe është edhe fobi, do të thonë, çu shumë i trajtu fobi të njerëzit njerëz që tutën me kofshë, me çanit ose të tjera, ko të tjerë që tutën me hapësira të ngushta pe liftit, çu shumëunit me trajtu, a, a trajton të, të e luftu me një farë forme, liftit, shkon hen lift ose çdo diçka gjithë gjithherë do të më ballafaqu. Oh. Nëse tutesh pi liftin do të më hyp në lift. Nëse tutesh pi lartësisë do të më hyp lart. Nëse tutesh pi dekës nuk do të më dek, po më ballafaqu me ato që është më thonë, "Ok, s'është rani çon e vdes." Po tash kjo tash po them na bëjmë thjesht sepse kjo është teoretikisht çështë. Dhe në praktik nuk është bashkë lehtë me hyptin në lift, sepse te fobit ëm um, uh, normal investimi ajo ajo energjia emocionale uh, frika është tepër e madhe dhe çaja aty është na herë dhe pa ma, ma menaxhueshme dhe të çet pe kontrollës. Për pra nëse kemi fobi, kështu që rrezot i kena psikolog, më shkudeti deri te psikologu, morr se është me mot nivelin e frikës, me mot nivelin e fobisë, edhe kur te mot nivelin e fobisë dhe trajtimi ka mendoj. Tash te psikologu nuk kam ta zgjedh psikologu, po bim prapë ti vetë kimë zgjedh. Mi po psikologu është ato më ndihmu, çu shtit bash psikologi vetes tonë, çu shtit bash mjeki vetes tonë, edhe mi trajtu çet problematik. Sepse te fobit, uh, ai ja niveli i frikës është tepër i rritur. Dhe ai është na herë dhe i pa imagjinushëm. E keqja është sepse na kulturalisht na ka heri tutëm disa njerëz. Për shembë që ka frikë për gjarpin, të marrim gjarpin dhe ja gjuhina. Edhe ai na rujt atë, çka mund më ndodh sepse është investi është emocionalisht tepër rond. Na nuk do të, të, të mbizi. Po vetë individi do të më gjet guximin më balafaqu, qoft me frikën ndaj ersires, uh, qoft me frikën ndaj liftit, qoft shkallës, ose shka dhe qoft, qoft mani mongës, nga da dalë gradualisht, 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 të e po, të dolë për zonës të i sigur, të balafaqu me problemin, edhe të e zilë problemin e tina. Po për shkak të hospës po ta bëj një pyetje të fundit, a u largu kë paragjykimi që është me shku te psikologu, që janë e paragjykuar njerëz sosh normal ose me me shprehje të tilla denigruese. A ko a u normalizu kjo far çështje? Na, na për njërë, në në popële, një herë në përgjithësi në popull e kam ninë shako. Thoin kur do të më shku te psikologu kur të e kur te psikiatri. Ë thoin te psikiatri më shku e, e din këto dyja. Kurse më shku te psikologu e din vetë. Kështu që normal që është largu, kështu që rëzat që është largu kove të fundit dhe njerëz ditë ma, dhe ma shumë po kërkojnë ndihm, kështu që stigma për kërkimin ndihm për shëndetin e tyre me ndor, e njerëzit me kërku ndihm për shëndet me ndor, është veç që është largu dhe veç është, është marë si normali në normal të përshkon drejt asajna që më po jo vetë që është vetë normale, por na herë edhe kërkimi i ndihmës është një farë luksi, është në me kërku ndihmë për psikologut. Kështu që kjo është diçka e mirë edhe shpresojmë që na kanë prodhu psikolog të mirë, se të kanë me kod gatshëm i ndëgju njerëzit dhe më ofu ato që ata kanë nevojë dhe më ofu diçka që ata nëksa nuk kanë nevojë. Për shembull, disa psikolog më shkruaj ti laçë njerëzve që nuk kanë nevojë. Me psikologu më najtë vani vetë. Shumë mirë, po fatmirësisht, në përgjithësi njerëzit janë vëdësu shumë më shumë, kjo është diçka e mirë, edhe po kërkojnë ndihmën e psikologut, po kërkojnë këshillën e psikologut, edhe kjo besoj që ka më prodhuar shëndet më të mirë te na, mendor, sepse vite më herët na nuk kemi shumë institucione që na pas, se ata nuk kanë pas psikolog. Fatmirësisht tash kemi edhe disa shkollat kanë psikolog, një pjesë e madhe e tyne, para se shem mungojnë shumë, mi po dhe institucione shëndetësore shumë prej tyne kanë psikolog. Psikologu është ato me ndihmë njerëzit, me ndëgju dhe me ndihmë ata që ata me ndihmë vetes vet. Te jo psikologu me zgjidhja të një problem tyne të caktuar. Faleminderit Orber që ishe pranë nesh. Faleminderit ju as për sa që më kanë Faleminderit shumë shikues të nderuar deri në emisionin tjetër, mirëmbëjtje.